Meritin e temperaturave poshtone dhe zjarët në vend. Në Kumanov, për vetëm 24 orë, ka pasur 4 intervenime nga ana zjarfikësve. Ekipet e njësitit e zjarfikësve të Kumanovës, sot paradite shuan zjarin në një objekt ndihmës në fshatin Pqin të Kumanovës, konfirmoi njësiti territorial i zjarfikësve të Kumanovës. Zjarri ka shpërthyer në orën 4 të mëngjesit. Fillimisht ka intervenuar vetëm një ekip, pashka është dërguar edhe automjeti i dytë. Zjarfiksit gjatë ditës së djeshme kanë intervenuar dy herë, edhe në zjarrin në fshatin Provesen në Lloveçki Dom, i cili natën e kaluar u shkaktua nga goditja e rrufes. Për herë të parë kanë intervenuar prej orës 13:45 deri në orën 14:55. Për herë të dytë, prej orës 16:35 deri në orën 18:00. Në fshatin e Likovës Bellanoc, djeshtë përfshin nga zjarri një automjet xhipi MPB-s, prej orës 15:50 minuta deri në orën 17:05 minuta, katër zjarfikës e kanë shuar zjarrin automjet me një automjet zjarfikësish. Ndërkaq, dy zjarre janë ende aktive në vend, ndërmjet qatrave të Strumicës, Trebiqinë dhe Vasilev, dhe në Tetov, ku digjet deponia. Ekipet e njësisë territoriale të zjarfikësve Tetov janë në teren dhe po punojnë për shuarjen e zjarrit. Qendra për menaxhimin e krizave bën të ditur se zjarri në Strumicë është në teren të parishëm, shkëmbor dhe kodrinor.